Presidenti i Bankës Qendrore Europiane Mario Draghi shprehet optimist se më e keqja në eurozonë ka kaluar dhe se krizës po i vjen fundi. Në një intervistë për gazetën gjermane Bild, Draghi tha se situata po stabilizohet dhe se disa të dhëna ekonomike përfshir inflacionin dhe deficitet buxhetore tregojnë se Europa po ecën më mirë se Shtetet e Bashkuara. Banka Qendrore Europiane u ka dhënë hua në shumë të mëdha bankave europiane me interesa shumë të ulta. Gjatë dy raundeve në dhjetorin e shkuar dhe në muajin shkurt, operacioni afatgjatë i rifinancimit injektoi më shumë se 15 trilioni euro fonde bankave. Draghi, që mori drejtimin e Bankës Qendrore Europiane në nëntorin e shkuar, mbrojti vendimin për lëvrimin e fondeve në sistemin bankar, që u kritikua nga shefi i Bundesbankës, Jens Weidmann, sipas të cilit ky veprim do të rriste inflacionin në vendet e eurozonës. Vjeshtën e shkuar, situata ishte kritike dhe bizneset mund të kishin falimentuar. Por ne duhet ta parandalonim këtë, tha Draghi. Besimi investitorëve tashmë është kthyer dhe topi është në duart e qeverive, që duhet ta mbrojnë eurozonën nga krizat të tjera, tha ai. Draghi e cilësoi Gjermaninë një rol model në Europë dhe tha se 23 anëtarët e Këshillit Drejtues të Bankës kanë thithur kulturën gjermane të stabilitetit.